Kanë kaluar 5 ditë nga hyrja në fuqi e afatit të përcaktuar nga gjykata kushtetuese për konstituimin e Kuvendit të Kosovës dhe formimin e institucioneve të reja. Megjithatë, vendi vazhdon të mbetet në një ngërsh politik, derisa përpjekjet për gjetjen e një zgjidhje po përshpejtohen. Kryeministri në detyrë dhe njëherë është kryetari i lëvizjes Vetëvendosja Albin Kurti, javën e kaluar zhvilloi 2 takime me liderët e partive politike, atë të PDK-s dhe LDK-s, me synimin për të gjetur një rrugdalje nga kriza institucionale që po vazhdon prej muajsh. Teksa takimi për Partinë Demokratike të Kosovës nuk solli ndonjë rezultat konkret. Ai me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Numir Abdigjiku duket se solli një sinjal pozitiv se ekziston gatishmëri politike për të vazhduar dialogun. Takimi mes Albin Kurtit dhe Lumir Abdigjikut ka rikthyer në qendër të vëmendjes mundësinë e një bashkëpunimi mes 2 subjekteve politike. Edhe pse nuk u arrit ndonjë marrëveshje konkrete, fakti që të 2 liderët shprehen gatishmëri për të vazhduar komunikimin ka rritur përpjekjet se një kompromis politik mund të jetë i mundur. Megjithatë, jo të gjithë e shohin të realizueshme një marrëveshje mes lëvizjes Vetëvendosje dhe LDK-s. Analisti politik Ardian Zeqiri vlerëson se një bashkëpunim i tillë mbetet paksa i pamundshëm, duke argumentuar se zhvillimet e dinamikat e brendshme në Lidhjen Demokratike të Kosovës e bëjnë të vështirë arritjen e një marrëveshjeje politike. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk është parti që udhëhiqet vetëm prej një njeriu, është parti që është shquar për do thotë vendime konsensuale, kolegjiale në kuadër të kryesisë vet. Dhe unë mendoj se këtu janë ato problemet strukturore që e limitojnë mundësinë ose e komplikojnë çështjen e negociatave për një koalicion të moshëm apo për një marrëveshje për zgjedhjen e presidentit. Në anën tjetër, analisti politik Betim Osmani theksoi se prioritet duhet të jetë themelimi sa më i shpejtë i institucioneve. Sipas tij, zvarritja e procesit po e lë Kosovën prapa në zhvillimin e saj. Mirë do të ishte që kjo qeveri të jetë me më shumë parti, arsye që të punohet pak më seriozisht dhe të mos ketë pengesa nga opozita ose nga deputetët, por të miratohen shumë rregullore, shumë ligje, jemi mbrapa me shumë gjëra dhe mos të gabojmë që kemi ose mos të harrojmë që kemi shumë punë për të bërë, jo vetëm për të funksionalizuar ose për të përshtatur rregullore të Bashkimit Evropian. Nëse dialogu mes lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës do të shndrohet në një marrëveshje konkrete, mbetet ende për tu parë. Ajo që është e qartë megjithatë është se vendi ka nevojë urgjente për institucione funksionale. Mbetet dilemë nëse një kompromis i mundshëm do të jetë një zgjidhje afatgjatë për tejkalimin e krizës institucionale, apo vetëm një marrëveshje e përkohshme për të shmangur zgjedhjet e reja dhe për të rikthyer funksionimin normal të institucioneve.